Tudor Rashidi, besoj se ju kam në komunikim për të marrë një informacion sa për të saktësuar, meqense përmendëm edhe kontingjentin e shqiptarëve me të drejtë vote në territorin e Maqedonisë së Veriut. E di që mund të jemi me pretendime shumë të larta, meqense ju keni marrë gjithë këto vota në duar dhe keni rezultatet e 65% të lexuar. Po zoti Gashi e ngriti si pretendim dhe ndoshta un po e kërkoj edhe prej ush një konfirmim. A e dim se sa është përqindja e pjesëmarrjes së shqiptarëve në zgjedhje? Ndoshta shqiptarëve specifikisht jo, sepse nga të dhëna që jep Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve me një hartë virtuale që unë e kam përpara, mund të shikohen me një herë se cili është rezultati aktual dhe sa është përqindja e daljes së qytetarëve. Nga ajo që mund të them është se në zonat, në qytetet e mëdha, si për shembull në Gostivar, dalja ka qenë 35%, tani aty nuk janë gjithë shqiptar, por shumica e banorëve janë shqiptar, ndërkohë që në Tetov ka qenë rreth 45%. Megjithatë, në qytetet shqiptare në përgjithësi, ku banorët janë pra me shumicë më të madhe, ja për shumë në Kërçovë, shikoj që është rreth 40%, në Strug është pak më pak, është tek 30% dalja e shqiptarëve, ndërkohë që në zonat e banuar me më shumë Maqedonas shkon te 50%. Megjithatë, numri nga Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve i përgjithshëm për momentin i atyre që kanë dalë të votojnë është 48%. Duhet theksuar që ky numër është pak diskutabil këtu, sepse numri i votuesve në Maqedoni është 1.800.000, por të gjithë pretendojnë që në Maqedoni nuk ka, edhe pse në sipas të dhënave thuese ka mbi 2 milion banor, nuk ka 2 milion banor, kështu që një pjesë nuk janë 1.800.000 rezidentë të cilët janë aktiv për të kontribuar me vot. Nuk janë këtu dhe prandaj këto shifra dalin të tillë, por ajo që mund të thuhet me siguri dhe pajtohem me zotin Gashi është numri i shqiptarëve është më i vogël në krahasim me numrin e maqedonasve që kanë dalë të votojnë. Atë që dua të theksoj tjetër duke ndjekur debatin tuaj është se me siguri që pas 2 javësh do të ketë ndoshta një tendencë tjetër, fushata do të vazhdojë, mund të jetë pak më agresive sepse tani do të përfshihen partitë dhe jo individet, jo kandidatët për president në këto 2 javët e ardhshme, por në gardh do të jenë edhe dy të parët, pra me të gjithë mund të themi me siguri zoti Pendarovski dhe sigurisht kandidatja e VMRO DPMNE-s Davkova, dhe ata do të vazhdojnë fushatën. Por ajo që duhet theksuar është që në raundin e dytë të zgjedhjeve qytetarët do të marrin të dy flet votimet dhe nuk do të kenë mundësi pra të zgjedhin nëse do të duan ose jo të ta lënë njërin flet votim për shembull mos ta marrin, se si do të votojnë pastaj është çështje e tyre, mund të shlyhen votat për president dhe të votojnë vetëm për parti. Po, por në këtë rast janë para një detyrimi për të ushtruar të drejtën me dy flet. Po. Dhe kjo është bërë me qëllim, sepse është e nevojshme që presidenti të zgjidhet me gjitha të ketë një dalje të konsiderueshme të qytetarëve në votime. Por, si do të votojnë qytetarët? Sa ja ka dhënë votën një kandidati dhe jo partisë, dhe a do të ketë një ndryshim, sigurisht që kjo do të shihet në ditët e vijim. Por ajo që mund të thuhet është se tendenca, me siguri, partit apo do të fillojnë ta përdorin këtë tendencë në favor të tyre. Për momentin mund të them dhe gati 70% të votave tashmë janë numëruar, që zonja Gordana Siljanovska Davkova ka 38%, kurse Steo Pendarovski 20%. Pra gati 2-1 do të jetë dallimi. 38 me 20% dy kandidaturat. Po, ndërkohë Bujar Osmani ka gati 15% dhe zoti Arben Taravari 10.67%. Pra me 70% të numërimit të votave si pas Komisioni Shtetëror të Zgjedhjeve. 70% dhe në momentet që ne flasim, zotë Rashidi. Po, dhe në momentet që po flasim. Unë ju falendroj me përzëmërsi për të përmbledhje informative shumë koncize dhe të sakë që e sotët për debatin sonte. Nëse ne do të kemi mundësi dhe nëse ju do të keni të reja dhe nevoj për të inkuadruar së shumë debat, jeni të mirë se ardhur deri në orën 22:30 minuta. Faleminderit që ishit sonte me ne. Faleminderit dhe juve dhe përshëndetje të gjithëve shikuesve dhe sigurisht të ftuarve në studio. Një pjesë e tyre janë miqtë mi, kështu që ishte kënaqësi. Faleminderit për informacionin tuaj.